Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Business Tuesday të radhës. Unë jam Shpendi prej ICK-s, edhe sot kemi me folë për drejtsinë komerciale dhe mekanizma në Kosovë. Ky aktivitet, ky Business Tuesday organizohet në bashkëpunim me programin e USAID-it për drejtsi komerciale dhe për qëllim ka ngritjen e vetëdijes për bizneset fillestare ato startup, por edhe ato që janë për një kohë më gjatë në treg, për me fokus në drejtsinë komerciale, pjesën e sistemit drejtësisë që siguron qasje të bizneseve në përgjithësi në çështje që kanë të bëjnë me drejtsinë dhe gjykatat. Ky sesion që është hibrid, që mund ta ndiqni online, kemi edhe pak audiencë në ICK, do shërbesi një forum për shkëmbimin e informacionit mbi zhvillimet në legjislacionin komercial dhe mundësi që siguron drejtësia komerciale në përgjithësi për komunitetin e biznesit. Ky aktivitet ka dhe zhvillohet si një ngjarje komunikimit me dy drejtime, ku na presin që pjesëmarrësit e ftuar, po ata që janë online, me nda mendimet, përvojat, perspektivat e tyre të biznesit dhe bizneset që ata përfaqësojnë. Bashkë me Musët janë dy kolegët, partneret prej programit të USAID për drejtësi komerciale, Vjosa Shkodra, zëvendës drejtoreshe programit të USAID për drejtësi komerciale, Mirzeja dhe ICK, edhe Njom Zazinullahu, që është ekspert e drejtësisë komerciale dhe mekanizmave vendore ndërkombëtar. Mirsej edhe nuk e di a thash titullin mirë, po bazë asaj që mund të ngjo. Për gjithë ju që po na ndiqni online, ju lutem që nëse keni pyetje ose komente, ju intereson diçka që ka të bëjë me drejtsinë komerciale në përgjithësi, po dhe mekanizma në Kosovë, ju lutem të shkruani në linkun e livestreamit në Facebook, facebook.com/ICKosovo, dhe në fund të diskutimit po besoj kemi mundësi ku për me lezu pyetjet edhe bashkë me kolegët me u përgjigj në ato pyetje që kemi mundësi edhe ku. Për me fillu me temën sot, e cilë është një aktivitet i pashë organizohet me programin USAID për drejtësi komerciale, na sot kemi me prek temat në përgjithësi, do të ketë një karakter edukativ, do të tregojmë çka është drejtësia komerciale dhe disa prej mekanizmave, prandaj edhe pyetja ime e parë, që nështë edhe më interesën mua dhe shumë edhe bizneseve startup dhe pjesëve anëtarëve tjerë komunitetit, ne shpjegim shkurt, zonja Shkodra, çka nuk kuptoj me drejtësi komerciale. Faleminderit shpend, kënaqësi me qenë pjesë e këtij forumi. Atëherë, drejtësia komerciale është pjesë e sundimit ligjit rendit juridik në Kosovë, është thjesht qëllimin kryesor ka që të ofrojë siguri juridike për biznese në kërkim të drejtësisë së tyre në rast të mosmarrveshjeve të cilat mund t'i hasin gjatë mbarvajtjes së punës së tyre. Drejtësia komerciale do të thotë trajtimi i lëndëve nga gjykatat në rast të kontesteve në mes bizneseve, do të thotë zbatimi i kontratave përmes gjykatës ose qoftë përmes përmbarimit privat, i cili tashmë ekziston në Kosovë dhe funksionon mjaft mirë. Pastaj drejtësi komerciale janë mekanizmat që ne i thojmë alternativ të zgjidhjes së kontesteve, po kjo nënkupton mekanizmat jashtë gjyqësor të zgjidhjes së kontesteve, siç është arbitrazhi dhe ndërmjetësimi. Pra bizneset duhet të jenë të informuar dhe të kenë njohuri sa më shumë e para për mundësinë e mekanizmave të tjerë, sepse jo domosdoshmërisht një rast duhet patjetër të kalojë nëpër gjykatë. Domethënë përmes gjykatës, e cila tradicionalisht zgjat më shumë, edhe pse ne jemi tash në si program bashkë me institucionet e Kosovës në proces të reformimit të gjyqësorit në kuptimin e trajtimit më efikas të rasteve të kontesteve në mes të bizneseve përmes themelimit të një gjykate të specializuar. Megjithatë, edhe po ta kemi sot gjykatën komerciale ashtu siç është e planifikuar, e që rastet do të trajtohen në një kohë më të arsyeshme, prapë se prapë në interesin e bizneseve është që të dinë për mundësinë e arbitrazhit dhe ndërmjetësimit, që të shfrytëzojnë si mekanizma për zgjidhjen e kontesteve në mënyrë sa më shpejt, më efikas dhe me kosto më të ulët. Domethënë kjo është një përmbledhje e përgjithshme që do më i me vazhdu edhe ma tutje, po... Kemi më këthi nështëta prapë, Njomza kisha kalu, nështëta të pyetja dy që ka të bëjë me drejtsinë komerciale, cilat janë disa prej keywords, fjalëve ose termeve që përkufizojnë drejtsinë komerciale. Fillum nështëta me arbitrajin, për ndërmjetësimin, a pijim këtu patentat, qka hem kretë në termen drejtsinë komerciale? Faleminderit Shpend. Atëherë,
keywords ose fjalë kyçe që kishim shumë më përmend që me identifiku konceptin e drejtësisë komerciale për bizneset. Na gjithmonë mundohemi të përdorim një gjuhë pak më të thjeshtë, në mënyrë që më qenë më e kapshme për biznes, sepse jo domosdoshmërisht kanë një urit koncepte juridike, kështu që si fjalë kyçe un kisha më fillu mas pari me konceptin ata që e tha Vjosa, qasja e bizneseve në drejtësi. Kjo është ajo që qëndron në qendër të konceptit të drejtësisë komerciale. Kjo është drejtësia komerciale, domethënë qasja e bizneseve në drejtësi. Tash kur themi qasja e bizneseve në drejtësi, aty e ki qasjen karshi gjykatave, zbatimit të kontratave, aty tash bën pjesë, domethënë përveç qasjes bizneseve në drejtësi në zgjidhjen e kontesteve përmes gjyqësorit, është arbitrazh ndërmjetësimi që tashmë jo i përmendet, po është një pjesë shumë e rëndësishme pronësia industriale dhe drejtat e autorit që prekën indirekt te drejtësia komerciale, po ajo që është shumë e rëndësishme është pronësia ata që e quajnë pronësi industriale, marka tregtare, patentat edhe dizajni industrial. Do të thotë nëse shkojmë edhe një herë me përmendjen e fjalëve kyçe që duhet mbajtur mend kur flasim për drejtësinë komerciale janë këto. Lëndët në gjykata, kontestet mes bizneseve, po flasim gjithmonë, procedura e përmbarimit, do të thotë ekzekutimit të vendimeve të borxheve, vendimeve të gjykatës, borxheve të tjera, varësisht çka është objekti i përmbarimit, arbitrazhi, ndërmjetësimi, pronësia industriale. Këto janë ato elementet kyçe që përbëjnë realisht konceptin e drejtësisë komerciale. Nëse flasim për drejtësinë komerciale, kemi të bëjmë vetëm me kontestet gjyqësore, po edhe procedurave tjera që kanë bënë biznes me biznes. Po. Apo mund të kemi biznesin individ ose biznes institucion. Mundet me qenë është biznes me biznes, por është edhe biznes autoritet publik. Okay. Në kuptimin sepse, më thonë, bizneset për realizimin e veprimtarive tyre biznesore kanë fushat të ndryshme të cilat i realizojnë. Për shambull, marja licencave për qështet saktume, ose registrimi biznesit, ose këto fiskale që i qujmë na qështë e fiskalës, qështë administratat tatimore, Kosovës, Dogana, do me thonë, të cilat i bizneset, pa tjetë edhe kjo duhet me ditë, bizneset duhet i paguin taksat si pas ligjeve në fuqinë në Kosovë, mirë po ndodhë shumë shpesh që administratat tatimore ose Dogana ose institucionet tjera publike qoftë për licencim ose kështu të ngjashme, mund ta denojnë të themashtu për shkak kushtimisht biznesin ose të prishin një marrëveshje cilën e kanë bërë më herë dhe biznesi gjithmonë ka të drejtë ta kërkojë të drejtën e tyre qoftë përmes gjykatës ose arbitrazhit në thjesht për të parë mundësinë që ta realizojë të drejtën e vet se ani pse bizneset prapë them duhet të paguajnë taksat sipas ligjeve në Kosovë, prapë edhe autoriteti tatimor po marr ose doganor që është mekanizmi i tyrave për shtetin e Kosovës, edhe ata kanë obligim ligjor që duhet t'i përcjellin disa procedura, jo domosdoshmërisht vetëm se i aparat shtetëror mund t'i dënosh bizneset. Por janë edhe për këto institucione ekzistojnë ligjet dhe dispozitat e caktuar se në çfarë mase mund të ndjekim për shkak bizneset në raste të caktuara. Por gjithmonë gjykata ose arbitrazhi ose ndërmjetësimi janë mekanizma të cilat biznese me biznese, po edhe biznese autoritet publik munden mi ndjek procedurat. Njomza, na e dim që sistemi i drejtësisë në Kosovë, sidomos tek pjesa e kontesteve gjyqësore, ballafaqohet me vonesa të shumta. Pyetja ime është, cilat janë forma të tjera alternative që mos më shku drejt për drejt në gjykatë dy biznese për me trajtuar një çështje të caktuar? Realisht kjo është njëra ndër objektivat kryesore të projektit qytetit për drejtësi komerciale. Edhe Vjosa dhe unë kemi përvojën e mjaftueshme edhe si juristët drejtës komerciale me këto vonesa dhe jemi ballafaqur realisht me këto probleme, me cilat realisht si jurist ballafaqosh ndryshe, si biznes ballafaqosh pak më ndryshe, sepse relacioni është edhe interesat janë ndryshëm. Megjithatë, ajo çka ne po mundohemi të avokojmë vazhdimisht edhe të promovojmë, edhe të ngrisim vedien të bizneset dhe jo vetëm, është ideja që jo domosdoshmërisht duhet më shkuhën gjykuat për me zgjidhni kontest. Se gjithmonë ekziston ajo percepcioni tradicional që ka kontest, shkoj ma mirë në gjykuat. Ka shumë arsye pse aktualisht ka, mund të themi që ka pak rezistencë të bizneset për të përdorur metodat alternative. Për shumë arsye, mungesa e vedijes, ajo besimi, rezistenca ndaj të panjohurës, është mësuar me gjykuatën, e din që është funksionon, vonohet me vite, po megjithatë e din çka e pret. Këto forma tjera nuk është se i njeshëm. Prandaj si forma
alternative dy që janë kryesore të ndërma të rëndësishmet është ndërmjetësimi dhe arbitrazhi. Ndërmjetësimi është zgjidhja e kontestit përmes ndërmjetësuesve që janë të certifikuar nga Ministria e Drejtësisë, janë profesionistë, mund të jenë profesionistë të ndryshme, jurist, ekonomist, nuk ka ndonjë kriter në aspektin e profesionit. Janë kriteret e ligjit, po nuk është domosdoshmë që të jenë jurist. Edhe ideja është që këta persona janë Po më ndonë me shpegu më artisht, janë të certifikum edhe janë trajnum që me qenë gjendje, me i përafru qëndrimet e palve, diri në atë muaj sata, vetë me qenë gjendje me arri diri të një marveshje. Pastaj e kemi arbitrajin, i cilë është një format pak më ndryshe, sepse në te arbitrajin i kemi tribunalin që kryohet, tribunalin e qujmë kur është një arbitrë ose tre arbitra, vërësisht sa vendosin palve me qenë edhe vërësisht sa është kompleks konteste. Edhe ata do të vendosin përgjithën e kontestit me vendim të formës prerë, i cili pastaj është titull ekzekutiv që do të thonë përmbarohet njësoj si vendimet e gjykatëve pasi të pranohet prej gjykatave. Kështu që këto janë ato dy format kryesore, unë tash thua zgjat shumë se sigurisht e bëjmë në formë diskutimi. Nëse shkon në gjykatë e ki dhe akt vendim, ki akt gjykim, tash të vendime që mirë për shembull të pjesë arbitrazhi qoftë edhe rekomandime, a kam plot fuqishmëri juridike që Një atë njës nështë atojnë, një gjykata vendosë këto nështë anë e forma që jo nëse si në të obligushme për palën tjetër që hungë vëse fiton. Kjo është pytje shumë e mirë se existan ajo rezistenca që e tha ma erët prej të panjohurës edhe ju se di që ka ndodh, jo a zbatohet, a nuk zbatohet, po për me hekë këtë dilem për gjithë ata që përna dëgjojnë, si pas ligjit për arbitrajin. Vendimet e arbitrazhit janë të plot fuqishme. Do thotë nuk kanë të drejtë ankese, që do thotë janë vendim përfundimtar, edhe janë të plot fuqishme pasi që të pranohen si tilla prej gjykatës. Do thotë çka ndodh pasi të merret vendimi i arbitrazhit, shkon prapë në gjykatën themelore e departamentit për çështje ekonomike, edhe vetëm në aspektin procedural verifikohet nëse ka pasur shkelje të rënda procedurale, nëse jo atëherë pranohet si tillë nga gjykata, edhe është titull përmbarues, është njësoj sikur e ki një kontratë, sikur e ki një vendim gjykate. Kjo është ajo pse na mundohemi bizneset me inkuraju vazhdimisht jo vetëm gjykatën me pasi alternativë për zgjidhjen e mosmarrveshjeve, kur ka forma tjera që zgjidhet shumë më shpejt. Vjosa, pse nëse ju tha që keni filluar implementimin e programit prej vitit 2019, ndoshta edhe pi provojës, pse bizneset hezitojnë me ju drejtu qoftë në njërës për këtyre mekanizmave, a është pse nuk i di, nuk ka informacion, a ka kosto, nëse ka sa është edhe cila është forma ma e lirë, për shkak se nëse flasim për shembull për bizneset fillestare, që qalojnë të paktën edhe kanë probleme edhe me pjesën e financiare, dhe risa t'i marrin kontë, cilat janë disa prej sfidave ose prej pengesave që i ndalojnë bizneset, qoftë reja, qoftë vjetra, për mjë drejtu, qovë gjukatave, qovë disa për këtyre mekanizma opcional? Është shumë interesant se tash të fol njëmë za po du me përmendi fakt. Është një studim që e bën Oda Ekonomike Amerikane gjdo vjetë për perceptimin e korupcionit për të bizneseve. Edhe studimi fundit që u publiku tash në vjetor 2020-ës, del se bizneset në Kosovë, dhe më thonë vetëm 3% i besojnë gjysorit në Kosovë. Më thonë 97% i besojnë ose pjesërisht i besojnë në Kosovë. Tash nëse kaq pak i besojnë gjyqësorit, edhe prap në rast të mos mavesh është prapë zgjedhin gjykatën, kjo është shaj që është nuk ka një urit mjaftushme për procedura tila, se promovimi i sa më i madh i mekanizmave arbitrazhit dhe ndërmjetësimit është mëse i nevojshëm edhe mënyrë të vazhdushme, do me thonë, kjo është thirje për jurist të kompanive, kjo është thirje edhe për mes këtyre tryezave, forumeve për bizneset, sidomos edhe start-upit, po dhe bizneset cilat janë të konsoliduara, po edhe avokatve që të kenë parasysh në këshillimin e bizneseve, sa është e rëndësishme që ta zgjedhin një metod jashtëgjyqësore, aq më shumë nëse nuk i besojnë tash për tash, në qysh është situata e sistemi gjyqësor në Kosovë. Më thonë, kjo është njohuri e pamjaftueshme. Ne i kemi bërë edhe në vitin 2019 një studim për me matë vedien edhe njohurit rreth drejtësisë komerciale, arbitrazhit dhe ndërmjetësimit, dhe është numër dikon afër 90% është biznesi që nuk ka njohuri. Mirë po, momentin kur pyten bizneset ose kur i shpjegohet çka është arbitrazhi ndërmjetësimin via trasha, krejt bizneset deklarohen që po, gjithçysh e kisha përdorë sikur ta kisha ditë se si funksionon. Mirë po, shumë e rëndësi për biznese, e para të ke një huri për këto, edhe e dyta të dinë se si funksionojnë. Për shembull,
Edhe nëse kanë juri për arbitrajin, mirë po në procesin e hartimit të kontratës, nëse nuk e kanë nenin e caktuar në kontratës, në rast të mos marveshës, palet duhet të shkojnë në arbitraj dhe detajet e tjera që duhet të ketë kjo dispozit, atëherë humbin të drejtën të shkojnë në arbitraj dhe përfundojnë në gjykatë. Kostoja është definitivisht ma ullët edhe në arbitraj dhe në ndërmjetësim, marë parasysh e para koston edhe financiare, ndërmjetësim është se janë tarifat e caktume nga Ministria e Drejtësisë, po edhe tarifat e arbitrajit, dhe më thonë në dy tribunale që egzistojnë në Kosovë. Për deri sa në gjykat, nuk është janë tarifat në shtadhe shumë të nalta, po vetë procesi i zgjatjes e rritë dhe koston. E para, e blokon vlerën monetare, cila është pjesë kontest, edhe e dyta, taksa për çdo procedurë, shkallës parë, shkallës dytë, mane eventualisht shkallës tretë, kthehet në gjykim, kretë kjo e rritë edhe koston edhe të kohës, edhe të paraz. Një pyetje tjetër që e kam është të aspektet se sa, se vimpin e shoqërisë se zakonisht kemi një numër shumë të madh bizneseve që punojnë jo formalisht. Pra, e dim që më herët gjyqësia ka pasur program që të letër, do me vetë qëllimin që me asistu qoftë dhe persona fizike dhe bizneset për me u regjistru, me pas kontrata, me punëtorë, me i pagu taksat, me lëshu kupona fiskal. Qysh është gjendja në teren? Qysh a ka fillu më përmirësu, bizneset për regjistruhen, na folëm e maherët që është, si do mos tash në pandemi, e vrejtëm, na se du me dhe maherët në RTK me vjosën që shumisa për bizneseve nuk kanë arrit me përfitu prej skemave ndryshme të asistencës shtetit, me vetë faktin që nuk kanë pas të deklaru me fitim ose punëtor ose paga në sistemi formal. A jemi mirë edhe qysh pjesa e bizneseve? Mund të them drejtash që në si programi drejtësisë komerciale do të thotë nuk është se kemi bën ai hulumtim specifik që mund të flas me shifra për lidhur me atë se sa jemi përmirësuar na drejtim. Çka mund të them është që e kemi pa një nivel të rritjes së vdes, një tendencë të rritjes së vdes do të thashë te bizneset, e cila sigurisht po shkon ngadalë, po megjithatë ka lëvizje na drejtim, edhe absolutisht pandemia ka ndikuar na drejtim, po jo vetëm. Zhvillimi i biznesit, ritmi se si zhvillohet biznesi në fillim, do të thotë na kemi pa tendencën që sigurisht është ajo ai qëllimi i të bërit biznes, edhe qëllimi kryesor është për shembull për të lidhur një kontratë ose për të realizuar një transaksion që është rëndësishme sidomos për startupet, për me marrë një kontratë në fillim e tjera. Mirë, po pastaj kur fillojmë me lind problemet, atëherë që realisht do duhet të ishte e kundërta, po kjo është ajo që ndodh praktik. Një element që kemi si projekt i USAID për drejtësi komerciale që mundohemi me adresuar është edhe lufta kundër korrupsionit. E na gjithë dimë që ekonomia jo formale dhe korrupsioni e kanë atë lidhshmërinë vet fatkeqësisht që është prezente. Kështu që na po mundohemi pikërisht ta bëjmë këtë, të bindim bizneset që momentin që do të shkojnë edhe të lidhin kontrata, në momentin që ka kontratë, në momentin që ka klauzula specifike, si që është për shembull zgjidhja e kontesteve, arbitrazhe e tjera, me ik informalitetit edhe rrjedhimisht me ul edhe korrupsionin dhe nevojën për shembull për të korruptu ose për të kërku forma për të korruptu një institucion ose individ saktu. Ndërsta dhe bizneset në përgjësi me letra dhe me kontrata, e bisedu me dhe ma herët që dikush mund me pas nësra kontratë edhe me një biznes tjetër, por edhe me punëtor të vetë, po shumicën e rasteve ndodhë që kontratat jënë të hartu me gabimisht. Po nuk më rëndësi me pas një letër në dokument vullosur, po më rëndësi është me pas një përmbajtje mrena. Pa tjetër, për biznes është shumë e rëndësishme, edhe fakt me tonë drejtën duket që është në përmirësim e sipër, situata që bizneset thjesht në momentin e hapjes të biznesit, sigurohen që t'jenë në përputhje me ligjen, qysh në regjistrimin e biznesit, në hartimin e dokumentave të brendshme që është statuti e rregullohet brendshme të asaj, hartimi i kontratave të punës për punëtorë të vetë, sepse vret një tendencë e bizneseve që po që duhet të jetë në përputhje me ligjen, do më thonë të drejtat e punëtorëve cilat parashikohen, i paraprin kontesteve në tarmen, edhe kontratat cilat i lidh me bizneset të tjera. Kjo është shumë e rëndësishme, kontrata, si zgjidhet marveshja, që ka duhet parashihen në rast borgjit. Për shumë, kontratat jënë është vullneti dy palve, aty mundet, juristat mundet vullnetin e dy palve me qitën kontrat, nuk ka shablonet kontratave kërë është puna në mes të bizneseve, jënë dispozitat e përgjithshme që duhet të përmbahen kuadrit të ligjit që s'bën me dalë për tej, mirë po mundet mu dakordu për punën e borgjit, të pagut me periud caktumet, për mes negociatave, ka mënyra e mënyra për t'i trajtu para së me shku në për konteste. E kjo është shumë rëndësi për biznise, mi para prakisht mi
para pri kontesteve në termën, nëse ndodhe ajo gjithmonë e ekzistojnë institucionet, por hartimi kontratave me ko në konsultim me jurista i ndihmon biznesit edhe në zhvillim, edhe në mbajtjen, edhe në mbarvajtjen e veprimtarisë për cilën është i thirrur. Më fal shpejt nëse më mund ndërlidh me këtë që po thot Vjosa, me tregu edhe përvoja që kemi pas në biznesin kur kemi biseduar me ta, ka ndodhur shumë shpesh edhe kanë qenë biznese realisht qysh në fillimet e para do hapat e parë të bërit biznes, po për shembull kam pas mundësi që janë mundësi të harta për komunitetin e biznesit me lidh kontrata për të eksportuar qoftë shërbime ose qoftë mallra jashtë vendit. Esenca është që zakonisht bizneset jashtë Kosovës, qoftë në Evropë, qoftë çdo bazë në kontinente tjera, e kanë gjithmonë tendencën që zgjidhjen e kontesteve me dërgu përmes arbitrazhit. Do të thotë shumë rrallë shkojnë përmes gjykatave tradicionale, gjithmonë shkohet përmes arbitrazhit për arsyet që avantazhet që i përmendëm. Edhe tash ka pas shumë raste që ka ndodhur që bizneset tona thashë kanë pas atë euforinë dhe rëndësinë për të lidh kontratën edhe nuk kanë pas njohuri në fillim ndoshta edhe nuk mundën me pagu jurist këto janë disa sfida që i kanë bizneset në fillim. Edhe kanë ushtruar kontratën as nuk e kanë shikuar klauzolën e arbitrazhit, ndoshta edhe e kanë lexuar por s'e kanë kuptuar. Edhe çka ndodh aty në klauzolën e arbitrazhit mundën mu vendos forume të ndryshme ku bëhet zgjidhja do të thotë e kontestit përmes arbitrazhit ai ka qenë New York ose Geneva tash ku është problemi me atë klauzol problemi është që nëse ti shkon në arbitrazh New York ose në Geneva është kostoja shtesë sepse ti duhet me pagu aty përfaqësues do të thotë jurist avokat që do të përfaqësojnë sepse nuk ka drejt me shku dikush i Kosovës pastaj është kostoja udhëtimit pastaj kostoja dokumentacionit gjuha arbitrazhit e tjera do të thotë është gjithçka shumë e vështirë dhe e ka vënë biznesin ton me një pozitë ku realisht ndoshta e ka fituar kontestin, po provizioni i procedurës të arbitrazhit, shpenzimet e avokatëve kanë qenë aq të mëdha ja, sa në fund ka dalë 0-0. Do të thonë këto si mesazh për bizneset me evitu këto probleme. Përpara se të vazhdojmë te pjesa e dytë, në shtatë në rikujtim për krejt audiencën online, nëse keni pyetje ose ju intereson ai temë, ju lutem shfrytëzoni kutinë të komentet në live stream. Për me parashtrua dhe kolegët mi shkruajnë mu në mënyrë që me këty përgjigje bashkë me dy kolegët. Vjosa, po këthena pak të nisma edhe të puna që keni bojë bashkë edhe me partner tjerë, edhe me institucionet publike, edhe me sistemin e drejtësisë në përgjësi, për me inicu hapje në gjykatës komerciale në Kosovë. Sa është e nevojshme, a ka qenë e nevojshme, besoj që po, mase veç është inicu, po çka ka me kry punë, çka ka me lecu, edhe cilin funksion ka me kry. Se po më duket te tash nëse s'ka pas gjykatë komerciale, këto lëndje është fillu prej gjykatës themelore. Po, gjykatës, do të thonë aktualisht si është i sistemi i ndërtuar, këto raste ekskluzivitetin e trajtimit këtyre rasteve ka departamenti ekonomik, që është në kuadër të gjykatës themelore në Kosovë. Në Prishtinë. Gjykata themelore në Prishtinë është gjykata më e madhe në Kosovë, edhe gjykata më e ngarkuar në Kosovë. Edhe kontestet ekonomike janë të koncentruar vetëm në Prishtinë. Domethënë edhe bizneset jashtë Prishtinës, edhe bizneset e huaja e kanë adresën brenda departamentit ekonomik në Kosovë. Dhe kur kemi fillu analizimin e situatës, se a është më mirë të ndihmojmë strukturën e tanishme apo cila është zgjidhja më e mirë, i kemi shqyrtuar mundësitë ndryshme bashkë edhe me vetë gjyqtarët, me Këshillin Gjyqësor, me Ministrinë e Drejtësisë, vret që Departamenti Ekonomik, të më thonë, mrena gjykatës themelore, të stërngarkuar me raste civile, raste penale, departamente speciale, kështu me ratë, thjesht nuk e ka vëmendjen e mjaftushme nga qendra për t'i ofru mundësi ose kushte për trajtimin e lëndëve tjera. Edhe kjo ka rezultuar në numër të vogël gjyqtarëve. Do të thonë janë 4 gjyqtarë që merren me këto raste komerciale në Kosovë. Mandej është edhe një divizion fiskal për këto raste që janë për punë taksave që është edhe më i stërngarkuar se sa departamenti ekonomik. Pse një divizion fiskal për shembull zgjat deri në 5 vite, 3 vite, 4 as nuk thirret seanca e parë. Mundesh me marr me mend sa paraja është mbetet peng i shqyrtimeve gjyqësore. Edhe si rezultat i kësaj, tam ashtu edhe konsultimi me institucionet, Ministrinë e Drejtësisë, Këshillin Gjyqësor, edhe bizneset kanë luajtur rol të jashtëzakonshëm, thjesht edhe me iniciativën e tyre, këtë kjo problematikë të cilat i kanë paraqit, një zëri, tam ashtu, është vendos nga institucionet e Kosovës që është e domosdoshme, madje vonueshme, themelimi i gjykatës komerciale. Pse? Se gjykata komerciale, përveç që ka me qenë domas, ka me qenë një adresë
për bizneset, qoftë vendore, qoftë të huaja në Kosovë. Gjykata komerciale pritet të jetë gjykat e specializuar, do me thonë, pritet që tjenë gjyqtar të arshëm, bashkëpunëtor profesional, jurist të cilit kanë përvojë në çështje komerciale, jo vetëm në procedura gjyqësore, por edhe në materie të së drejtës komerciale, ashtu që bizneset edhe vendimet e gjykatës përveç efektivitetit të jenë edhe vendimet kualitative. Bizneset ankohen shumë në ekspertizën e gjykatës së tanishme. Për shembull, ki raste për marë shambull të IT-së ose teknologjisë që gjyqtari nuk i kuptan ato, edhe duhet pa tjetër me caktu një ekspert, ma ndi kjo edhe punë e ekspertizës është tem tjetër, po shumë problematike tani për tani, e pritë që gjykata komerciale t'i adresoj krejt këto. Edhe po besoj që lidhët në shta shumë edhe me aspektin e investimeve të huja, se kompanit nëse hipotetikisht e din që një land hipotetike nuk mund më kry me vjetë, hezitojnë, absolutely. Se dhe këshyrë në shta dhe sigurin juridike në shtetin ku dojnë me shku. Hezitimi kryesor. Që frytet kanë me qenë të mira edhe në aspektin e biznesit. Edhe ka qenë kërkes edhe Ministrisë së Drejtësisë gjatë hartimit të legislacionit për themelim gjykatës komerciale që të ketë vëmendje veçantë, departamente veçantë, Departamenti për investimet e huaja. Kjo është vetëm për t'i ofru këtë siguri juridike investimet të huaja, se në rast të kontestit, përveç që do t'jetë e specializuar, vendime do t'jenë kualitative në përputhje me ligjin, do t'jetë edhe në një kohë të arsyeshme. Dhe punën me komplet ekipet punuese keni kryer online, tash tani ashtu edhe keni pa pak harin pandemisë, ju kryen ashtu edhe më shpejt? Jo, më kryen shpejt, edhe ka qenë, tash mos fryna, apo po mendoj që është ligji i parë. Po fryna në emër të institucioneve. Po është ligji. Është vakancia dhe për punën që e bën. Po është ligji i parë që është hartu, është iniciu dhe është përfundu online. Do të thonë asnjëherë nuk kemi taku fizikisht. Krejt puna edhe faza edhe më lir, kostoja definitivisht më ulët, po edhe pjesëmarrja ka qenë më e madhe. Është shumë interesant se çfarë shumë ka marr vëmendje për bizneseve edhe për profesionistëve. Kjo reform e themelimi gjykatës komerciale sa jënë gjatë procesit konsultimeve publike ka njep kontribut hatashëm. Dëmë thonë shumë është konsultu kjo ligj online, po edhe ma mirë ka qenë si jënë paracit me shkrem, jënë dërgu me e-mail, mandej i ka jënë adresu nga Ministria Drejtësisë dhe është përmirësu ligje dhe është përfundu në konsultim të gjerë me publikon. Një pytje të kjo teme kemi shumë interesant, po vjetë që kjo gjykatë, sa po themelohet, ako me qenë njohër ose antarësume në trupat ndërkombëtare, pra nëse një vendim mirët për gjykatës komerciale në Kosovë, ako me qenë i vlefshëm për jashtë? Nuk e di, a është pyetja më e mirë, po... Po, pa tjetë, po menoj që këto jënë të regullume edhe tani vendimet e gjykatës, si jënë të regullume për më njohë vendimi huj në shtetet e tjera. Më thonë, do tjetë e vlefshme edhe kjo tutje, se kjo është drejtësi për bashkëpunim ndërkombëtar në mes të shteteve. Pa tjetër që do të faktikisht është pjesë e sistemit juridik të na, po ana tjetër është që vendimet, adgjykimet në një kohë të shpejt dhe të arsyshme janë më të shpejta për bizneset, më ndaj edhe për njofjen në vendet e tjera. Tashti, pas një diskutimit nështë pak ma general, po fillojmë me hi pak nujra më thella, përshkak se dhe pyetjet e kemi tash pak ma specifike, pyetja pa që na vjen është çka nënkuptojmë me dizajn industrial, edhe a përfshin produkte digitale apo vetëm ato të prekshme, fizike? Dizajn industrial, dhe më thërë në rëbën pjesë në ata që e qëmë na prënsi industriale. Dhe realisht, qëka në kuptohet me dizajn industrial, në njërën më thjesht mund që me shpjegu, është dukja jashtë me një produkti. Dhe të se si duke, përnda dhe që dizajn industrial, se si duket një produkti saktum, ta zëm një shishe ose diçka në gjashme. Kjo është ai koncepti i dizajnit industrial. Të ne egziston ligji për dizajn industrial. Është agjensia për prënsi industrial në kuadrë Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë që i regulon, do thot, mirët në fakt edhe i regulon, po edhe mirët në aspekt në administrativ me aplikimet për regjistrimin e dizajnit industrial. Të dizajn industrial është në rëndësi që autor në thojza ose krius në fakt mund tjetë edhe personi fizik edhe personi juridik. Që është pak ma ndryshë në rastet tjera, përshamu të e drejta autorit e ki gjithmon vetëm personi fizik. Të dizajn industrial me qenë se jo në pytje edhe bizneset, realisht është edhe personi fizik edhe personi juridik që mundet me qenë krius edhe mundet me apliku për regjistrimin e sanjajtës. Sa i përket elementit digital është në rëndësi me përmend që agjensia jonë për prënsi industriale i duhet pak ma shumë kohë
me u zhvillu në drejtim. Dhe thot, ka disa vite që funksionon, mirë po ende ka nevoj për trajnime shtesë, ka nevoj për, sepse kjo është një fushë e re për neve. Realisht është një fushë e re në përgjithësi, sepse po evoluan vazhdimisht me zhvillimin e teknologjisë, digitalizimin e këto gjithku në botë, po ndryshon, jo veç të na, po të na është shumë ma e re, sepse qysh prej fillimit, realisht, kur janë bërë ligjet, ka pas mungesë njerëzve të kualifikum këtë drejtim. Edhe kjo është njëna prej sfidave që po ballafaqohemi në Kosovë, në përgjithësi me drejtat e prënsisë industriale. Në përgjithësi, cilat janë këto kontestet kryesore më të shpeshta që kanë bizneset në sistemin tonë drejtësisë? Burgjet, marka tregtare gjithashtu, po edhe marka tregtare. Çka është marka tregtare? Kthejmë të pyetja ti, okay. Ta përfundojmë një listën, mas e nga pe i shtjellojmë se selën, okay, që me kuptu mirë. Marka tregtare, do thot, njëra prapë thë ma e letë për me shiku markën tregtare është një shenjë ndaluse, identifikuse. Do thot është një shenjë, po, logoj mund tjetë. Okay. Tash, po, na themi shenjë sepse mund të përfshi pjesën figurative, që do thot është pjesa e dukshme logos një figurë e ndryshme, po mund të përfshi edhe fjalë, mund të përfshi të dyjat, mund të përfshi qoftë njërën qoftë tjetrën. Do më thonë mundet me qenë veç një figurë, ose mund të më qenë veç një fjalë ose mund të më qenë të dyja të bashkë. Pastaj aty kemi edhe mbrojtjen e ngjyrave në tërësi, po logoja është forma më e thjeshtë po me kuptuar në aspektin vizual. Në aspektin teorik mund të themi që është çdo shenjë dalluese identifikuese e një produkti ose një shërbimi. Edhe që na para 3 vjetë kur e kemi rebrandu logon ICK-s, ato që ishin mbrapa, sa në fashë kemi bërë që kemi regjistruar si markë, në mënyrë që mbrojtja. Po, se është edhe pjesa e ngjyrave edhe dizajnit, po edhe tok fjalë që se Innovation Center Kosovo. Ajo çka është e rëndësishme te marka tregtare, do thotë përveç që me kuptu qytetar që po na ndjekin, që është ajo shenja dalluese identifikuese, karakteristika e saj do të më qenë që me identifiku diçka, do thotë më qenë e identifikueshme, jo më qenë një fjalë zakonshme që e përdorim çdo ditë dhe që s'ka element identifikues. Pastaj në momentin që kërkohet mbrojtja, kronologjinë shumë shpejt, regjistrimi i markës tregtare që e thatë ju shpend, momentin që regjistrohet marka tregtare, ajo ta jap ty drejtën pastaj që ti gëzon mbrojtje, edhe mbrojtje gjyqësore që do të thotë nëse dikush ta përdor pa autorizim, atëherë ki drejt me shkuë dhe me kërku mbrojtjen gjyqësore dhe me bëni padi për përdorimin e pa autorizuar të markës tregtare, që pastaj aty është edhe kompenzimi i dëmit edhe shumë elemente të tjera. Do të thonë parim, kjo është ideja pse duhet me regjistruar markën tregtare. Po kthehemi tash te lista. Të lista e cilat janë kontestet kryesore që e fillu me borxhet, me markën. Po, a bujti që dhe me shtu, vetëm që sajtë markës tregtare është shumë e rëndësishme për biznesin, do mos ato fillestare me ditë se regjistrimi markës tregtare qysh në fillim të biznesit, e mbron biznesin nga dëmtimet e biznesit qoftë edhe financiare dhe të imazhit në të ardhmen. E parandalon edhe jo formalitetin në Kosovë, do me thonë, sepse gjithashtu është edhe mbrojtje të konsumatorit, sepse një biznes që e mbron një produkt të vetin përmes pronësisë industriale, është qëndron besnik konsumatorit dhe nëse dikush tenton që qoftë edhe përmes ngjashmërisë t'ia mohoj ose të përfitoj në emër të atij biznesi, është rrepsisht e ndaluar me ligj. Këto bagi janë rritje edhe në gjykatë departament ekonomik. Borxhet janë gjithashtu, pastaj ka konteste shumë të mëdha në mes të institucioneve, bizneseve dhe institucioneve publike. Kryesisht ka shumë konteste që zhvillohen përmes bizneseve dhe administratës tatimore të Kosovës, për shkak të inspektimeve, me doganën gjithashtu, po këtu nuk i trajton departamenti ekonomik, këtu kalojnë në divizion fiskal, sepse është fush bagi e veçanë, sepse ka element fiskal, edhe këto është numër shumë i madhë, përshka to edhe kontestet mrena këti divizioni, jo është backlog, është numër i vjetrum i rasteve, do me thonë, edhe zgjatin dikun rrët 5 vjetë. Këto janë, mas shumë ti, nuk duke di nëse kom haru diçka, po paka shumë këto janë. Në shtavë jo sa me përmend edhe kontestet që tash po janë në rritje ma shumë është më zbatimi në kontrata në kuptimin e kryrës punës ose shërbimeve. Për shembull ka biznese që një biznes e ka kontraktu biznesin tjetër për me ja kry një punë ose një shërbim, edhe nuk e ka pagu për shkak se nuk e ka kry punën si duhet, ose të pak të njëra palë konsideran që nuk është kry puna si duhet, palë tjetër pretendon që shërbimet janë ofru ose produktet janë dhanë si pas dispozitavë të kontratës, edhe këto tash
lindë kontesti, a duhet me pagua, s'duhet me pagua, a i ka kry punta, s'i ka kry punta se shërbimet. Kjo është njona prej kontesteve që përshkon në rritje, do të thotë në gjykatën themelore të panamenit për çështje ekonomike, edhe kjo është ajo që kërkon pastaj vëmendjen e bizneset, kur të lidhen kontrata. Do të thotë me pas kujdes në klauzola, çka përfshin ofrim të shërbimeve, që ku është ajo momenti që e qojmë na dorëzim ose delivery, që është shumë e rëndësishme e tjera. Njëmë, stashtë të krejtë së këshila, a egziston përveç programit ju edhe në ai institucionës në ai zyre veçantë, ku një biznes duhet me shku dhe mu interesu për së këshila, të pak të në pa pagjes ose me pagjes, po që është një qendve për këshillim që tjep informacionet kryesore se na e di që bashkë me ju me mujnë me kry një shërbim për komunitetin tonë dhe biznese, që nështë nuk e rokin minu më shumë matë bizneseve, po nështë atjertë edhe nuk i din ku mujnë mu drejtu. Faktikisht në aspektin institucional nuk mund të themi që ka një adres të vetme, një one-stop shop, ku biznesi, dikush për shembull një ndërmarrë si ri që donë me hapë një biznes, mundet me shku edhe me marrë krej këto informata, bazike po flasim, jo me hynë detaje, po bazike që i duhem për fillim. Është ma shumë organizuar në formë sporadike, për shembull jo që mireni me, që po unë mendoj që po bëni një punë të shkëlqyeshme ju kisha uru me startupet. Pastaj jam për shembull ministrit për kohacë, ministria e tregtisë për regjistrimin e bizneseve, agjencia për pronësi industriale për këto tri elemente të pronësisë industriale. Është për shembull Kiesa, agjencia në kuadrin e ministrisë së tregtisë që merret me investitorët huaj që jap informacione prapë thën formë sporadike, odat ekonomike, shoqatat e industrive caktume, po do thot për të përgjigjur pyetjes tuaj, nuk ka diçka institucionale, diçka ku është një adresë vetme ku bizneset mund drejtohen. Që edhe na si ICK kryesisht kemi punu spontanisht me mentor ose me njerëz vullneti të mirë që kanë ardhur dhe ju drejtuan ICK për me ndihmu bizneset në aspektin juridik. E unë s'komçare pa i falimderu profesorin Kujtim Kërvesh edhe juristin Liridon Shurdhani, po flas prap në aspektin që janë mentor që në pjesë e komunitetit tonë punojnë pro bono, me vetëm në qëllim që me asistu bizneset dhe start-up dhe komunitetit në sesilën qërqe që ka të bëj me aspektit juridike. Ta shke ka ardhë për para se me ardhë dhe ju, ku ta shti për besaj kemi me shtu bashkëpunimin edhe në aspektin e mentorimit të bizneseve, për shkak se këto këshillat janë shumë të rëndësishme, po bizneset besoj që ka nevojë për mentorim edhe këshillim one to one, sepse secili ka probleme specifike edhe kontekste që aty ju intereson, edhe ka njëherë kom vërejtë në aspektet të tilla kur ka edhe audiencë gjerë, ata dhe zitojnë me tregu për para komunitetit ose audiencë e cilin e ka probleme dhe kontesin, për shkak se janë çështje që interesojnë atyne si biznes. Po, edhe janë konfidenciale informata, ato shumë e kuptushme. Po, në anë tjetër është për mu lavdu se, po mos tishte i ICK-ja vetë me inicu, mi tërheq profesionistët, për mi mentoru ose mi këshilu bizneset, nuk ka ndo një adres, po me interesimin e juj, unë jëmë e sigur që ka njerës, ka avokat vullnetit të mirë të cilët për mi ndihmu komunitetit të biznesit, së domos atyne të start-up, që mi këshilu pa kur farë problemi. Po është merit e juja, të them ashtu që i keni tërhek, i keni marrë vëmendjen. Tash të kemi një pyetje prej Kristian Ramaj, thotë a besoni që me ardhin e gjykatës komerciale, do të jeni indikator për rritjen e besimit të biznesit në sistemin e drejtësisë, po kthehemi te çaj 3% që si besojnë hiç. Edhe do të ketë Kosovës do të çet në hije në një farë mënyrë tribunalin arbitrazhit të cilat po veprojnë Kosovë. A erëzon tribunalin arbitrazhit ardhe gjykatës ose a çet në hije, po thotë Kristiani. Jo, do të thonë në fakt një ndër edhe qëllimet e pse është vendosur që të themelohet një gjykatë specializuar komerciale, është pikërisht kjo që të rritet besimi i bizneseve në gjysorë në Kosovë. Kjo arrijet përmes tash një menaxhimi ndryshe të një gjykate, jo si i tanishëm që është tash, pa fajin e dikujt është vetë sistemi qashi ngarkum sa është e pamundur mu menaxhu ndryshe. Rritja llogaridhënies dhe transparencës kanë me qenë fjalë kyçe të pritet të kësaj gjykate komerciale, komunikime me publikun, komunikime me biznesin, mandej forma ndryshme të teknologjisë, të menaxhimit të rasteve inovative. Këto mendoj që do të jenë, pastaj mos flasim për ngritjen e efikasitetit, gjyqtarë specializum, bashkëpunëtor profesional specializum, të cilët do të trajtojnë raste në të mirë të në kuptimin e ekspertizës së duhur të dhënjes së bizneseve. Kjo definitivisht do të arritë, është edhe qëllim
që duhet pa tjetër me adresu, sepse është qëtësuse, vetëm 3% e bizniseve me besu sistemi gjyqësor. Dhe është synim, të thema shto, është që kjo rritja e logaridhënjes, transparencës, parandalimi ose zvuglimi mundësive për korupcion, thjesht edhe rritja e besimit edhe i percepcionit të bizneseve ndaj korupcionit. Edhe ajo që kanë na po mundohemi me të pjesën e dytë pyetjes Kristianit, më duket ishte. Ajo që kanë ne si projekti i sotit po mundohemi vazhdimisht të promovojmë është që pikërisht kjo që ishte pyetje shumë e mirë për Kristianit. Gjykata komerciale arbitrazhi nuk e përjashtojnë njëra tjetrën, përkundrazi e komplementojnë njëra tjetrën. Gjithmonë ka me pas konteste mjaftueshëm edhe për gjykatën, edhe për arbitrazhin. Po ajo çka ne po mundohemi të bëjmë edhe me dy tribunalet e arbitrazhit që ndodhen në Kosovë është që me zhvillu paralelisht edhe ata. Pikërisht që mos me asnjëri tjetrën, asnjëri institucion mos me e vendos në hije institucionin tjetër. Ideja është që arbitrazhi ka ekspertizën e vet edhe në arsye specifike pse shkohet në arbitrazh, edhe ata do të mbesin, do të ekzistojnë edhe kur të funksionalizohet gjykata komerciale dhe të jetë ma efikase. Kështu që veç është me rëndësi me mindmen që këto dyat në çdo sistem juridik që është efikase dhe eficient, funksionojnë, shkojnë bashkë, ecin bashkë me njëra tjetrën. Qysh e din dy biznese, kërë ka një kontest me zveti, a me shku të njona atë tjetra? A ka nëj kriter që ty të bënë gati si lanë për arbitrazh në ndërmjetësim ose në gjykatë? A dush me zgjedhë njonën, apo a janë më atleta këto ndërmjetësimet, e gjykata e merr ato matronat, a çysh kojnë punë? Po në fakt kjo është jo lirisht, po lirisht, jo po kam me shtjellë. Po kjo është, kjo është momenti që në momentin kur dy biznese hyn marrëdhënie kontraktuale me njëra tjetrën, zakonisht parashihen që to merren vesh për ofrimin e këtij shërbimi, kjo është oferta, pranohet oferta, kjo është çmimi e krejt këto, edhe kur e hartojnë kontratën, është me rëndësi që në rast se na dy nuk kemi probleme ose nuk e ofron shërbimin e caktuar ose nuk bëhet pagesa në kohën e duhur, çka zgjidhim, çysh me zgjidh kontestin. Zakonisht në klauzolat kontratës rekomandohet me marrëveshje, me negocim, po pajtohem, për shembull, s'kam mundësi deri tash me kry pagesën, më jap kohë edhe një vjet, mundeni mu dakordu. Po të më thonë që kjo është për biznese me ditë, është në hartë marrëveshjen kur e ki me partnerin tënë, dush me para po qysh do në me zgjidh që atë kontest. Nëse do në me zgjidh shpejt, për mes ekspertizës së arbitrajit, është arbitrajit, por nëse nuk e parashe në dispozit të kontratës, atëherë e përfundon në gjukat, dasht e përfundon. Nëse zine që tashveq i kanë kontratat pa klauzol të arbitrajit, e kanë munden me zgjidh gjukatën, edhe mundet me zgjedh tash edhe ndërmjetësimin, sepse ndërmjetësimi nuk e ka domosdoshmërisht të jetë pjesë e kontratës. Do të thonë, mirë po, duhet që padia të niset në gjykatë, ose munden që vetë ta gjejnë, të bëjnë vetë referimin e rasteve, ku e identifikojnë një ndërmjetësus, edhe ndërmjetësusi i ullë të dy palët, edhe e faciliton komunikimin në mes të dy palëve, edhe i parafron qëndrimet e tyne edhe për me arrit marveshje. Dhe më thonë, kjo është, nëse nuk e kam para pa klauzolën arbitrajit, tashma mundën gjukat ndërmjetësim. Ndërmjetësimi është i lirë edhe është i shpejt. Sa zgjasin paka shumë mesatarësh procedurat në të tri për mekanizmave? Në arbitrajsh deri në 6 muaj, procedura arbitrajit, procedura ndërmjetësimit me një sesion eventualisht 2, do më thonë, vërësisht se a ishtë komunikime, është vullnet i palës, do më thonë, nëse unë ti, po dojmë me arritë marveshje, vërësisht sa na vynë me komuniku, një sesion, dy sesione, më thonë kryet shpet edhe pastaj vërtetimi në gjykat, dhe kurse procedura gjyqësore, 3-5 vjetë. 3-5 vjetë, ka rasti që ka dhe ma gjatë, po jëmë të e marë një mesatare. Po që prapë jënë indikator numri gjyqtarëve? Absolut, numri gjyqtarëve, definitivisht. Edhe sa një ka në të rasteve të se më duke që pytja e shpendit ishte qysh me vendosë cilin lajt kontestit me dërgu shabu përbërç. Po, nuk ka, do thot, në aspektin e ligjit regulohet cilat raste mund të shkojnë arbitrajet e cilat jo, që realisht ligji e thot që gjitha kontestet ekonomike, që i bjen gjitha kontestet biznesore. Jënë disa lojt kontestet, për shumë kontestet e punës, prënsore, që për momentin si pas legislacionit nuk mund të zgjidhen më arbitrajet,
patjetër përfundojnë në gjykatë. Mirë po. Mos bëjmë biznes apo? Po. Okay. Mirë po, çdo rast tjetër, do thot kontest mes biznesit, për shembull, për mos përmbushje të kontratës, për çështje të borxhit ose të ngjashme, të gjitha mund të shkojnë në arbitrazh. Ndërmjet se mund të shkojnë edhe kontestet pronësore. Po, cilat janë institucionet ose gjykata tash po në aspektin ndërkombëtar që janë si më thonë, shkallë të dytë, masë të kryet një qështje përshamë gjukatën komerciale ose themelore të ashtë Prishtinë. Në gjukatë atjera ndërkomtare që mujnë më ndërgu lanë për i bizneseve? Fatket sështë për shkakt situatës politike që ne e kemi dhe mos antarësis mekanizma ndryshëm ndërkomtar, për momentin as nivel biznesi, pas nivel individual në qytetarët dhe biznesmenët ose bizneswoman të Kosovës nuk mund të shkojnë në mekanizma. Një anë që përmenin për gjykatën e Strasburgit për shumë raste se... Ajo është për drejtat e njeriut, do të thotë edhe në atë rast nuk kena kalu, okay. Po, edhe në atë rast fatkesisht ne nuk mund të shkojmë për shkak të statusit situatës politike që e kemi, kështu që fatkesisht e njëta qëndron edhe për bizneset. Ajo që ka dallon është pak në aspektin ndërkombëtar është elementi i arbitrazhit, që nëse zgjidhet arbitrazhi, na e thamë edhe marrë të dham shembullin që mundet mos zgjidhet për shembull arbitrazhi në Gjenevë, New York, ka tribunale të ndryshme të arbitrazhit çdo ku në botë, po që pastaj për bizneset tona ka kosto më shumë. E kjo është ajo që ne po mundohemi të bëjmë që po punojmë me të dy odat, me tribunalet e arbitrazhit, për me përmirësu edhe ofrimin e shërbimeve nga ana tyne, që edhe kur të vinë investitorët e huaj mos ta shohin patjetër si zgjidhje arbitrazhin në Gjenevë ose në shtete tjera, po ta shohin edhe arbitrazhin në Kosovë se mparim funksionon njësoj. Do të thotë koncepti i arbitrazhit është i njëjtë. Kurse sa i përket gjykatave, nuk mund të themi që ka një instancë ndërkombëtare ku mund drejtohen bizneset tona, përveç nëse ka kontest me element ndërkombëtar që është çështje tjetër. E kemi një pyetje tjetër për yllë që kena përballë këtu, po më lehtë i ra me ma shkru. Që është shumë interesant, thotë, a njëtë patenta regjistruar në Kosovë, në vendet të bashkimit evropian edhe ndërkombëtarisht në botë gjithkohon? Aktualisht, do thotë, përderisa ne nuk kemi palë në shkru se të një protokollit që quhet i Madridit, patentat edhe këto në përgjithësi drejtat e pronësisë industriale regjistrohen në Kosovë. Do thotë ka regjistrim kombëtar edhe regjistrim ndërkombëtar. Për momentin bëjmë regjistrim kombëtar, do thotë vetëm Kosovë, nuk nëse regjistrohen Kosovë, do thotë është e drejta e përparësisë pastaj që ti me çat drejtën që ke regjistruar në Kosovë mundesh të shkosh në vende tjera me kërku regjistrimin mbas drejtës përparësisë që fakti që e ke të regjistruar në një vend ndihmon, po nuk është që na kemi një mekanizëm ndërkombëtar që regjistrohet këtu edhe një jetë në krejt botën. Pra, kjo ka të bëjë me çat ndërlidhjen me mosantarësimin në elementi politik, po. A ka të bëjë me ndoshta me pjesën e ulësës në KB, a është këtë interesant? Jo, të mos dëshmërisht, për shembull, ky marrëveshja e protokollit të Madridit, për shembull, me Spanjën, duhet me qenë ratifikuese, okay. Me, domethënë, po, edhe sigurisht edhe ulësia në KB ka rolin e vet. Po në përgjithësi, on problem është elementi politik që na pengon. Okay. Një pyetje tjetër, po ashtu nga ylli, për shkak se do punon me biznese, ka qenë pjesë edhe komitetit tonë, është marrë drejt për drejt me bizneset në inkubatorit. Thot, të pjesa e pronës intelektuale, a përfshin termin, prona intelektuale a hen në pjesën e pronës industriale, a janë dame si koncepte? Koncepte, do më thonë prona intelektuale, zakonisht, si term, tradicionalisht është përdor për gjitha, do thot për drejtën autorit, patentën, dizajn industrial, marka tregtare. Mirë, po tash është tendenca që më boni dallim dhe zakonisht elementi intelektual më shumë shkuat me të drejtën e autorit, kurse këto janë më purë kështu tipike, këto tri tjerat industriale, do thot patenta, marka tregtare dhe dizajn industrial. Okej. Ta shpuja afrua me gati një ore të aktivitetit, po më doko që në ashtë edhe kemi lodhë shumë me pytje edhe me terme, po besoj që në aktivitetit e radhës kemi me pas tema më specifike, në ashtë kemi me bo një aktivitet ku kemi me folë, vish për arbitrajën, vish për pjesën e pronsisën intelektuale e tjerë. Dhe nështë ta, jo për fund, po dhe që nështë ta kom harru me ju pytë, po që shumë e rëndësishme në aspektin e mekanizmave në Kosovë që kishit mujtë me shtu. Nuk e di që kemi mbet diçka pashtu, nëj këta kemi parë, mendoj që është shumë i rëndësishëm për bizneset, pakten me pas këtë që konceptin e drejtësisë komerciale, që për biznes është vetëm për biznese, drejtësia komerciale, pastaj është edhe një fakt që arbitrazhi është i dizajnum vetëm për biznese, do më thonë,
edhe në shtetet e zhvillume ku gjykatat funksionojnë shumë më mirë, bizneset gjithmonë zgjidhin arbitrazhin. Shtetet që janë, domethënë, kanë ekonominë më të zhvilluar, kjo gjithashtu është me rëndësi me ditë, edhe procedurën e edhe fakt mekanizmin e ndërmjetësimit, ndërkësh për procedurat, për detajet matutje, gjithmonë jemi të hapën që forumet të ardhshme të ndalje me më detajisht se si funksionon, si ndodh procedura arbitrazhi, çka nuk kupton procedura arbitrazhi, çfarë hapa duhet më ndërmarr pala e kështu me radhë, njëjtë edhe për procedurën ndërmjetësimit ose për fusha të ndryshme drejtësi industri, kësi pronësi intelektuale. Çka do që i bizneseve ju intereson, jemi të gatshëm, do më thonë, për të elaboru ma shumë. Shumë mirë, për një fjetë bëjak i mirë për krejtë komunitetin edhe një ndim që vjen drejt për drejt prej popullës dhe Amerikanë për met USAID-it. Online, a ka disa informata që mujnë për shambull bizneset, që nështë nuk në ka një për këtujt, po që mujnë me hi pak ma thelësisht, me pa, me letëzu, Po, për arbitrazhin për shembull kemi një udhëzues që e kemi bën bashkëpunim me të dy tribunalet, është udhëzues për arbitrazhin dhe procedurat. Është diçka një dokument 70 faqe, shumë i thjeshtë që tregon çka është arbitrazhi, pse më shkon arbitrazh, çush mund të më shkon arbitrazh. Do thotë tash për tash kemi këto, po jemi duke punuar na drejtim që më mundu me kriju ndoshta ndaj në të ardhmen ndoshta ndaj platformë ku kanë pas. Po, shumë mirë, është edhe disa materiale që edhe na siç e kemi marrë këtu me shpërndatë bizneset, qoftë online, qoftë printuar, disa me ditë. Tashti edhe nuk... Shura mundemi mi usjel, papa. Po, pa tjetër. Që me fillu pak, tashti edhe mos me hi shumë fell, që e thoi mos me uron tesëll, se edhe njerës kanë shumë informacion, plus tashti mi mytë kretë, mase na dërzohen, se ka njerë të unu me bo mirë, mi mbom shumë informacion, është edhe i mundon edhe i gërdit një farforme prej këtë qështjeve juridike. Për gjithashtu për biznesit që ne faktikisht na i ofrojmë ekspertizë institucionet Kosovës, dhe më thonë, nuk është qëllimi jonë na me pas website ose diçka me promovu vetëm, po institucionet tona, na ofrojmë qatë ekspertizë. Mirë, po kritë punat që bëhet mundet mu gjetë edhe në website-in e Ministrisë Drejtësisë. Për shembull, nëse biznesit dojnë me shqyqu ma shumë për ndërmjetësimin, hyni në website-in e Ministrisë Drejtësisë, keni informacione rreth ndërmjetësimit, keni regjistrin e ndërmjetësuesve në Kosovë, me pak profil për se cilin, varësisht se cila fushë ju intereson. Pastaj e njëjta për ndërmjetësimit është, nuk i di është realizu, por shumë shpejt do të realizot edhe në këshillin gjyqësor, sepse Ministria e Drejtësisë e menaxhon, që më thonë, e administron profesionin e ndërmjetësimit e ka themelu, politikat, kuadrin ligjor, kurse këshilli gjyqësor i Kosovës, për shkak që realizohen sesionet brenda gjykatës, gjithashtu ka rol shumë të rëndësishëm. Prandaj edhe website-in e Këshillit Gjyqësor të Kosovës ka informacione të mjaftueshme për arbitrazh, për ndërmjetësim. Për arbitrazh tutje është oda ekonomike amerikane në Kosovë e ka arbitrazhin, informatat, listën e arbitrave, këtë informata se çka duhet të ketë, gjithashtu edhe oda ekonomike e Kosovës. Kështu që mos të paragjykojmë kuptimin që populli amerikan për kënë jo se janë edhe institucionet cilat me të vërtet kanë bo punë dhe ka informacionet mjaftushme, po na veç si added value jemë të ishtu në përmirësimin sa matë mirë dhe promovimin të kësaj fushë. Shumë mirë. Faleminderit shumë, Vjosa, Njomza. Ishte kënaqësi, një orë shkoj shumë shpejt, kur muhabeti është interesant dhe shumë edukativ. Unë vjen shumë mirë për krejt juve që na keni njek. Faleminderit shumë për vëmendjen. Në përcjellin kanalet tona, për shkak se kemi me pas thirje dhe prezentim të aktiviteteve të radhës bashkë me programin USAID-it për drejtësi komerciale. E tham edhe fillim që është temë e re, nuk kemi ishë informacion as i komunitet, po përshpresojmë që bashkë mundemi me bëni punë shumë të mirë. Nëse s'kemi me shtu diçka, na po e mbyllim, faleminderit për vëmendjen edhe miropafshim në aktivitetet e radhës në ICK.